Horoskopi ditor, enjte, 6 gusht 2020. Dashi, non influencën e yjeve do të kaloni një ditë harmonike në çift. Do të jeni plot sharm e humor dhe do të provoni gjëra të reja që do t'ju largojnë nga rutina. Beqarët nuk do të kenë shumë fat dhe do të vazhdojnë të jenë vetëm. Për sa u përket financave, edhe nëse do të keni probleme të vogla, nuk duhet të humbisni kontrollin apo të bëheni pesimist. Mund ta stabilizoni atë. Demi, ju që sapo keni krijuar një lidhje, do të ndiheni më të qetë sot. Filloni pak nga pak të bëni ndonjë projekt për të ardhmen e afërt. Beqarët më në fund mund të zbulojnë shpirtin binjak. Merrini gjërat shtruar në mënyrë që ta shijoni edhe detajin më të vogël. Nëse tregoheni të pamatur në sektorin financiar, do të përballeni me goxha probleme. Shmangni shpenzimet e tej skajshme. Binjakët, lidhja që keni krijuar do të konsolidohet gjatë kësaj dite dhe bashkëpunimi do të forcohet. Bëni kujdes vetëm mos kërkoni të dominoni mbi tjetrin. Për beqarët priten goxha ndryshime. Mos u ambyllni dyert personave që do të vinë tek ju, sepse do të jenë interesant. Në sektorin e financave do të përballeni me një mini krizë. Tregohuni të kujdesshëm dhe mos u nxitoni për asgjë. Gaforia. Planetët do të influencojnë negativisht tek ju dhe do t'ju bëjnë intolerant në dashuri. Kujdes, sidomos nëse keni një lidhje shumë të fortë, sepse do të lindin probleme të mëdha. Beqarët do të jenë shumë kërkues dhe të pavendosur. Nëse ju mbisni këto mundësi që do t'ju jepen, nuk do të vinë më. Financat do të jenë të ekuilibruara. Do të keni mundësi për të përmirësuar ndjeshëm buxhetin tuaj. Luani, së bashku me partnerin do të keni goxha projekte gjatë kësaj jave. Të gjitha mos marrëveshjet që keni pasur do t'i zgjidhni sa hapë mbyll syt. Beqarët që janë në kërkim të shpirtit binjak duhet të dalin sa më shumë dhe të heqin turpin. Vetëm kështu do të mund të gjejnë personin që kërkojnë. Në planin financiar kërkoni sa më shumë maturi. Shmangni çdo transaksion të madh financiar. Virgjëresha, dëshira juaj për më tepër liri do të provokoj konflikte të mëdha në çift. Mos kërkoni të kontrolloni çdo gjë sepse atij që keni në krah nuk do t'i pëlqejë as pak. Beqarët do të kenë takime, por nuk duhet të marrin vendime të menjëhershme. Mund të bëni gabime për të cilat do të pendoheshit shpejt. Edhe me financa duhet të tregoheni të arsyeshëm në mënyrë që të vendosni stabilitet. Peshorja, do të bëni projekte afatgjata për jetën tuaj në çift sot. Do të ndiheni mjaft mirë me praninë e njëri tjetrit dhe do të dashuroheni ashtu si ju dini. Për disa mund të ketë edhe fejesa. Edhe beqarët do të kenë fat dhe do të mund të takojnë një person për të cilin zemra do t'ju rrah më fort. Përfitoni nga kjo mundësi. Tregohuni më të kursyer me paratë që të ruani qëndrueshmërinë në buxhet. Akrepi, ambienti nuk do të jetë shumë i mirë sot për çiftet. Do të ndiheni të lodhur dhe mund të largoheni paksa nga njëri tjetri. Nëse nuk doni që gjërat të marrin të tatpjetën, bëni disa lëshime të vogla. Ju beqarë do të ndesheni me dikë interesant. Mos nguroni të shprehni atë që ndjeni. Në sektorin financiar duhet të bëni kujdes. Ka rrezik të merrni disa vendime të nxituara, të cilat mund t'u përkeqësojnë gjendjen ekonomike. Shigjetari, në ndikimin e yjeve do të shprehni fuqishëm atë që ndjeni dhe nga ana tjetër do të merrni nga partneri atë që ju prisnit. Netët do të jenë mjaft të nxehta, kështu që përfitoni sa më shumë. Ju beqarë duhet të merreni pak më shumë me veten tuaj që pas disa ditësh ta gjeni atë që keni ëndërruar. Yjet do të jenë të favorshëm në planin financiar dhe mundësitë për shpenzime do të jenë më të mëdha. Britsjapi, jeta në çift nuk do të jetë monotone. Disa do të kenë debate me partnerin, ndërsa të tjerë do të kenë mjaft keqkuptime. Bëni shumë kujdes nga tradhtit dhe gënjeshtrat. Beqarët është më mirë të qëndrojnë vetëm sepse një lidhje e filluar sot do t'ju sjell probleme dhe vuajtje. Yjet do t'ju sjellin fat në planin financiar. Gjithsesi, mirë është të shmangni shpenzimet e mëdha dhe rreziqet e tejskajshme. Ujori,
Ambienti për çifte do të jetë i tensionuar. Mos u mundoni të impononi me forcë mendimet tuaja, por tregoni tolerant dhe bashkëpunoni. Beqarët do e shohin të ardhmen me më shumë optimizëm dhe do e dinë mirë se çfarë është e mirë për ta. Financa do të përmirësohen dhe ju do të keni përfitime të mëdha. Çdo gjë do të shkojë ashtu si e kishit menduar. Peshqit. Bëni kujdes sot. Planetët mund të sjellin probleme të mëdha në çift, nga të cilat ju do të vuani shumë. Mundohuni të jeni më tolerant dhe të kuptoni njëri tjetrin. Për beqarët mund të rikthehet një dashuri e vjetër. Nëse nuk doni të ripërjetoni të shkuarën, është më mirë të mos krijoni një lidhje me atë person. Do e keni të vështirë të bëni ekonomi gjatë kësaj dite. Kujdes, mos e teproni me shpenzimet.